Stiven Shpendi ka filluar të bëhet protagonist në këtë edicion në Serinë B me fanellën e Empolit. Sulmuesi shqiptar po shënon me rregullsi duke rënë në sy po aq sa vëllai i tij Kristian, i cili ishte një nga emrat më të njohur të edicionit të kaluar. Në një intervistë të dhënë për Radio Lady, sulmuesi i cili i shënoi Venezias në javën e fundit në kampionat, ka zbuluar se si po e përjeton këtë sezon të ri, sfidën në distancë me vëllain e tij dhe disa bestytni të veçanta para ndeshjeve. Venezia është padyshim një nga ekipet më të përgatitura për të fituar kampionatin. Ishte një ndeshje shumë e vështirë edhe sepse kishim pak kohë për t'u përgatitur nën drejtimin e trajnerit të ri, por ne bëmë një performancë të mirë në fushë dhe ky barazim ishte shumë i rëndësishëm. Jam shumë i lumtur që e kam ndihmuar ekipin me golin tim. Jam pak i zhgënjyer për rastin e parë që pata në minutën e parë sepse do të kishte qenë më e lehtë të shënoja, por jam i lumtur që e barazova rezultatin. Tani po luaj si sulmues dhe përpiqem gjithmonë të besoj në çdo top, madje edhe në rikuperime. Një sulmues i fortë duhet të besojë gjithmonë. Jam gati të shfrytëzoj çdo gabim të mbrojtësit ose top të lirë, sepse aty shënohen golat. Për një sulmues, shënimi është i rëndësishëm. Natyrisht, puna për ekipin vjen e para, por golat ndihmojnë në fitore dhe bëjnë diferencën. Statistikat kanë rëndësi dhe një sulmues jeton për këtë. Çfarë ndjej pas një goli? Vetëm gëzim. Festoj si të ndjej, pa menduar për të. Nuk kam një festim të caktuar, por ndoshta duhet ta studioj një, tha fillimisht Shpendi. Më pas ai u ndal dhe te raporti i tij me vëllain Kristian dhe dëshirën që ka për të veshur fanellën kuqezi si ai. Është një qëllim personal i imi, një ëndërr. Vëllai im është thirrur tashmë dhe ka luajtur një miqësore me ekipin kombëtar të të rriturve. Do të doja shumë të ndiqja hapat e tij. Kam një lidhje shumë të fortë me familjen time, flasim çdo ditë dhe sa herë që munden vijnë të më vizitojnë, më japin shumë forcë, si mua ashtu edhe vëllait tim. Me Kristianin ne vërtet mbështesim njëri-tjetrin, nuk ka xhelozi, vetëm dëshirë për ta parë njëri-tjetrin të shkojë gjithnjë e më tej. Kur thoshin se njëri ishte më i fortë se tjetri, kjo na inkurajonte të jepnim më shumë. Gjithmonë e kemi shtyrë njëri-tjetrin të përmirësohemi. A është e vërtetë që e futa në futboll kur ishim fëmijë? Po, babai im gjithmonë flet për këtë. Gjithmonë kam dashur të shkoja në fushë, por ai jo. Në fund e bindëm dhe tani ja ku jemi, të dy futbollistë. Këtë sezon do të doja të arrija shifra dyshifrore, ky është qëllimi im si sulmues, dhe pastaj do të shohim sfidën me vëllain tim. Ai gjuan penallti, por unë nuk i numëroj ato, theksoi sulmuesi i cili më pas zbuloi dhe një sekret për mënyrën se si i përgatit ndeshjet. Ritual supersticioz para ndeshjes? Po, një e kam, por nuk ia them kurrë askujt. Por gjithmonë dëgjoj muzikë të Shqipërisë së Veriut, muzikën e babait tim. Më emocionon shumë para se të hyj në fushë, tregoi sulmuesi shqiptar.